Shqetësimet e sektorit bujësor dhe blegtorial në Shqipëri, problematikat e vazhdueshme të fermerëve në lidhje me përthithjen e fondeve publike, si dhe akuzat për keq menaxhimin e programeve mbështetëse që vijnë nga Bashkimi Evropian, ishin në fokus të panelit e emisionit Quo Vadis. Zëvendës ministri i bujqësisë Arjan Joplari vlerësoi si pozitive mbështetjen në rritje për kompanitë dhe fermerat gjatë viteve të fundit, çka sipas tij ka dhënë efekte tek rritja e konsiderueshme e eksporteve. Mirpo përfaqësues të sektorit bujqësor blegtorial të pranishëm në studio u ankuan për mungesë transparencë dhe abuzime në ndarjen e parave që vin kryesisht nga programet mbështetëse të BE-s. Ervin Resuli, kreu i shoqatës për mbrojtjen e konsumatorit dhe prodhuesit, tha se AZBR-ja është kthyer në një vatër skandalesh dhe abuzimesh, pasi fondet shkojnë në duart e një grushti njerëzish, klientë të qeverisë, duke injoruar fermerin e thjesht. Pjesa më e madhe ose ajo që në cilën korrupsioni shtrihet apo që zhvillon aktivitetin e tij brenda Ministrisë Bujqësisë, është kryesisht tek drejtoria e, si thon, AZBR-ja. 95% e atyre që përfitojnë fonde nga i parë janë startupe. Dhe kjo këtu është një pikpyetje shumë e madhe. Si ka mundësi ne kemi 85.000 apo 87.000 fermerë që apo 45 të vjetër dhe ndërkohë përfituesit janë këta zotrinë startupet? Do të thotë këtu ngrihet një pikpyetje e madhe që klientë caktuar të qeverisë, duke pasur aksesin në këto fonde, janë përfitues drejt për drejt të këtyre fondeve. AZBR-ja është nën hetim nga Olafi. U bë vite tashmë edhe nga SPAKU. Po edhe nga SPAKU ish drejtoresha apo? Flas për Olafin pasi ka informacione që janë konfiskuar kompjutra pranë agjencisë. Klientët e qeverisë apo ata që dinë mirë të bëjnë pazaret me drejtoreshën e AZBR-s apo ministra të tjerë arrin të përfitojnë edhe ngrënë sera edhe brenda senatorit. Ish ministri i bujqësisë Edmond Panariti shtoi se është e domosdoshme të mbështetet biznesi i vogël në bujqësi dhe blegtori si mundësia e vetme për të ndaluar shpopullimin e vendit. Ai shtoi se mbështetja e qeverisë për bujqësinë është shumë e vogël krahasuar me atë që bën Kosova dhe Maqedonia e Veriut. 25 milion euro të alokuar si buxhet për bujqësinë është qeshara. Se do të ishte nuk mund të prodhosh asnjë lloj impakti, asnjë lloj stimuli me një mas të tillë financimi, e cila është 5-6 herë më pak sa Kosova. Gati 10 herë, të themi, më pak se sa Maqedonia e Veriut. Pa llogaritur pastaj Bashkimin Evropian, ku nuk kemi asnjë lloj premise krahasimi. Kështu që me pak para, sado që të bësh apele, dhe këtu ekziston dhe rreziku që ti lançon thirrjen, i fton, dhe pastaj ndodhesh në pamundësi pagesësh. Këtë vit skema e mbështetjes kombëtare për bujqësinë dhe blegtorinë kap shifrën 3.3 miliard lek, por më tepër se sa shuma totale, shqetësim shpeshherë janë burokracitë me cilën përballen fermerët në aplikim, edhe më pas edhe në tërheqje në kohë të subvencioneve.